telefonat, këto lloj telefonash, do t'i zhdukin, do nxjerrin telefon tjetër që mund të jetë telefoni kuantik, do thotë këto telefona nuk funksionojnë më, dalin jashtë përdorimit, dhe tashi thotë do dalin këto telefonat e rinë kuantik. Dhe të gjithë të portofolin që ju e kishit tu, thotë, ne do t'ja futim këtu në ky mikroqipi që e kishit për temperaturë. Këtu do t'ju futim kartën e identitetit, të dhenat, do t'ju futim paratë, do t'ju futim librezën shëndetësore dhe në çdo rasti në një aparat të caktuar të institucionit do t'tregosh nëse ke pasur smundje, s'ke pasur smundje, varet ku shkon në cilin institucion. Dhe aty do kesh dhe parat. Dhe tash ti shkon në kompjuter në darkë në shtëpi dhe eth në Facebook një status. Thua për shembull Albin Kurti ose Edi Rama nuk po ngrenë rrogat, janë të këqinj, janë kështu, janë ashtu. Ai më njëherë të dërgon një ndëshkim atje, policia të dërgon një ndëshkim, thot, dënohesh me gjobë, thot, kaq lek, thot, për këtë që ke bërë. Dhe ti këtu në parat që ke pasur në parat digjitale, nuk do kesh me fjala vjen $2.000, po të zbriten $200 ose $300. Edhe të thot, ke të drejt deri 3 herë ta përsëritësh kundra vajtje. Mbas 3 herësh bllokohet komplet llogaria. Le të kesh sa të duash. Edhe ta bllokon. Ti je pa dokumenta, ti je pa para, je një askush, je një njeri pas një lloj lirie, nuk del dot në rrugë, nuk i pën ato punë. Përveç kësaj, duan të bëjnë, se ky është një sulm i madh kundër njerëzimit në shumë drejtime. Këta duan të prishin fshatrat ku është liria, të prishin ushqimet, të ndërtojnë ushqime sintetike, që kanë filluar tashmë, po, të vrasin kafshët, gjedhët, gjoja lëshojnë dioksid karboni, kur dioksidi karbonit ndihmon për gjelbërimin, sepse pemët thithin dioksid karboni dhe lëshojnë oksigjen, dhe është ushqim për pemët. Edhe është fakt, sa më shumë rritet industria, aq më shumë rritet pyllëzimi në botë. Dhe këta vetëm mashtrojnë, thonë ka ngrohje globale, ka shkrirje të akujve, kur po t'i shikosh New Yorkun, Venecian, ka do me thënë foto para 200 vjetësh që s'ka lëvizur ujë as 1 centimetër dhe gjitha janë gënjeshtra. Këta sulmojnë nga ajri me avion, kanë 3 vjet, 4 vjet, 5 vjet, që kur filloj Covidi ishte vetëm helm nga ajri. A e kontrollojnë edhe motin sako? Si? Edhe e kontrollojnë edhe kuën, apo? Po, bëjnë modifikimin e motit. Me çka? Lëshojnë plur alumini dhe boksite të ndryshme në ato shtjellat e gjata të avionëve dhe ato hapen dhe krijojnë një cipër re kështu dhe nuk të lënë diellin ta shikosh me sy dhe përveç asaj të helmojnë tokën, barin e ke pas përmendur një fenomen i harp, më duket, a? Jo, s'ka lidhje me fenomenin harp, ky bëhet me avion. Po. Ngren avionët, Bill Gatesi me këta i ka financuar, edhe s'kan rreshtur së selmuarit gjitha qytetet po kuën, me çka e kontrollon me çatë? E botës. Koha stimulohet me sistemin harp. Kurse domethënë është bioinxhinieri kohës. Domethënë koha stimulohet me sistemin harp. Po, edhe me aparatura të tjera. Ka dhe aparatura të tjera që krijojnë ret, krijojnë shiun, krijojnë që mund të ndryshojnë domethënë kohën, krijojnë borën sintetike, shpeshherë ka borë që e merr ti vëzjarin, ajo nuk shkrin, është si plas. Një plan tjetër për kontrollin e njerëzve është goditja e zonave rurale që e thash dhe mbyllja e njerëzve në burgjet e hapura që janë këto që quhen smart city, qytete inteligjente, që do jenë të mbushura me kamera nga të gjitha anët. Dhe këta, qysh kur delti nga rrugica e shtëpisë ose nga pallati, nga hyrja e pallatit, ti do jesh i monitoruar në gjithë qytetin, ku hyn, në kë kafe, ku dole, kë takove, kupton, domethënë ti do jesh i monitoruar, sepse nëpër lokale ka kamera, nëpër institucione ka kamera. Tashi këta do bëjnë çmos ti futin kamerat me ligj dhe në shtëpi. Çfarë bën ti në shtëpi? Dhe një nga mënyrat është kontrolli nëpërmjet televizionit. Televizori ka një kamera. Edhe vetë telefoni ka një kamera që ne nuk e dim, por që na filmojnë. Dhe përveç kësaj, do ndodhë për shembull një tragjedi familjare, buri vret gruana, grua vret burin, djali babana, babai djalin, do gjenden raste se bepe të këtilla, e do thonë, do mbrojmë thonë njerëzit në familje, sidomos gratë. Gratë janë më të pambrojtura, do ngrihen këto feministët, duam kamera në shtëpi që të mbrojnë gratë, të monitorohet gjithë familja se çfarë bën në shtëpi, se po vrasin gratë tona të mira që kanë,
kupton, do ngrihen këto feministët se aq kuptojnë, edhe do fillojnë, do thonë, do vjen kamera në shtëpi, në dhoma, në kështu, me përjashtim të banjave. Kupton, pastaj kudo në çdo dhomë do kesh kamera që e monitoron një që është përgjegjësi i pallatit. Ai monitoron gjithë kamerat e pallatit dhe në një server të madh shikojnë ç'a bën ti, si ati, ku shtrihesh, ku flek, ku jeton, si e ndërton jetën tënde gjatë pushimit në shtëpi. Pra në çdo moment do jetë një Big Brother i madh shoqëria njerëzore. Dhe prandaj bëhen dhe këto emisionet Big Brother, që njerëzit të mësohen me këta, që kur t'i vënë ata, njerëzit i kenë parë në këto emisione, e të thonë, mo qa kaja kështu si këto, Po, si këto si njerë, po. edhe të ambientuar me këtë, kupton, dhe do jetë një burg i madh që